să vedem. Așa este. Și am mers. Vă sunetem de ruatele și cus în emisiunea ne sotăm, unde îndalem tehnii partidaționale, që për hir të Zotit dhe për hir të së vërtetës, për hir të asaj në çdo fshat Shqipërisë të vesh, gjen nga 1, nga 2, nga 10, nga 15 bretro ose legalist, dhe çuditërisht kur rrumullohen votat e kësaj partie, sikur i ha dheu, sikur ndryshojnë, sikur ndodhin gjëra të çuditshme, edhe unë nuk e shpjegoj dot. Në çdo fshat të përmetit të vesh, sinqerisht ke njerëz të betuar për mbretin. Ke paletën skapanje sa ata propozuan për mbret. Por unë do t'i parashtoj gjitha këto çështje dhe sidomos për votimet e 14 maj me kryetarin e partisë Lëvizja e Legalitetit, Shpëtim Axhami, më sërë në studio profesor. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Më ndihmon në këtë intervistë edhe njëka ime e çmuar, analistja e politikës, njeriu që në parlament ka ndjekur çdo për gati 20 vjet të gjithë këto çka ka ndodhur me këta lugjetërit e politikës shqiptare. Eglantina Aldia, më shumë në studi. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Edhe më thot për zotin Shara. Shara në thelb është një mbretëror, është një demokrat, një familje madhe. Nëse kemi një Maliq dhe kemi një ashtu është inxhinier Shara, nëse kemi një port Vlorës inxhinier Shara, pra nuk e di se ka mendimin shpëtimi për ta bërë më të shkoqur e më të ashtu intervistë. Është e vërtet edhe kjo që ju sapo thatë, ka lidhe dhe me hyrjen shumë të mirë që ju falendroj që ju bët në çdo fshat, në çdo rreth të Shqipërisë, të Shqipërisë londineze dhe të Shqipërisë dhe Shqipërisë madhe etnike, gjenden në familje të cilat kanë kontribuar për bërjen e shtetit shqiptar, për bërjen e kombit shqiptar, të lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë me kohën e mbretërisë, me kohën e mbretit Zog, ku futet si familje Sharra që ju thatë, edhe familje me kontribut edhe në historia tani po gjel, po flitet më çfarë. Ma shkoj këtë, pse kur i mbledh votat nuk dalin, se po ti mbledh juve në çdo lloj sistemi botëror të numërimit të votave, del që e pakta 10 deputet apo 36% të shqiptarëve janë mbretëror. Të faktuar në vitin 97, pa le më vonë tani që kanë besuar. Është e vërtet kjo, nga analizat tona lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë mënyrën e ardhjes pluralizmit në Shqipëri. Koha e kthimit të mbretit dhe familjes mbretërore të Shqipërisë, ligjet elektorale ose kodet zgjedhore që janë bërë në mënyrë periodike në Shqipëri, sa herë ka zgjedhje janë bërë kodet zgjedhore, dhe kodet zgjedhore kanë qenë më tepër penalizuese në lidhje me subjektet politike dhe janë përcaktuar nga forcat e mëdha politike që kanë qenë pjesë e parlamentit, nga komisioni i reformës zgjedhore, komisionet e reformave zgjedhore, dhe gjithmonë përsëri nga analizat tona rezulton që është parë si pyqësinim që të hermetizohet ecuria politike e partisë Lëvizja e Legalitetit si partia tradicionale që për mendimin ton të shumë shqiptarëve, të mbështesëve tan që ashtu si shtati u gjendën në gjithë vendin, është ajo që duhet vinte në pushtet në vitin pas viteve 90. Bashkë me të djathtën shqiptare me familje të tjerë. Kjo është fakt, sepse duke lidhur edhe gjithmonë me të ndërruarin Sharr. I paraprim bisedës pas zhvilluesit e emisioni, duke folur dhe për ballen që po bëhet në qytete dhe në qytet kryesore, dhe Vlora është një nga qytetet kryesore ose kryeqyteti i jugut të Shqipërisë. Në këtë zgjedhje lokale për votimet 14 maj janë dy figura, një është i partisë i koalicionit opozitar Bashkë Fitojmë zoti Hysni Sharra dhe Partia Socialiste garon në këtë zgjedhje me zotin Dredha, edhe ai është i biri i një mjeku nga qyteti i Vlorës. Do ndalem pak tek familja Sharra, cila është një familje patriotike. Unë gjatë një interviste me kandidatin zotin Hysni Sharra dëgjova dhe mësova që ishte një familje patriotike, një familje e hershme, vlonjate, një nga familjet më të mëdha në këtë qytet, e cilë ku paraardhësit e tij kishin kontribuar për ruajtjen e territorit, kufive territorial të Shqipërisë. Por paraardhësit e tij, një nga paraardhësit e tij edhe kishte dhënë jetën në mbrojtjen e këtyre kufive, duke ardhur pas të luftëve të dytë botërore, ku kontributi
kësaj familie nuk ishte vetëm në anën patriotike, por ishte edhe në anën kulturore, në anën e identitetit të qytetit. Pra, kemi një kandidaturë e cila ka në genet e saj një anë patriotike, një themelues dhe kontribues shumë të mëdhenj për qytetin e Vlorës, pavarësisht të gjitha partive politike që garojnë në këtë qytet dhe mbështetjes që do marrin, unë mendoj se Vlora kësaj radhe ka shansin që të zgjedhë një njeri i cili është lindur, është rritur, ka kontribuar, ka pasur poste drejtuese zyrtare, pra i ka dhënë provat, pra që është një njeri i cili ka dhënë kontribute, ka kontribuar vetë, profesionalisht, familjarisht, për qytetin e Vlorës. Dhe mendoj që në zgjedhjet vendore qytetari duhet të votojë njeriu. Pavarësisht logos, dhe pse logo është e rëndësishme, por ai qytetari do drejtohet për ditë tek ai njeriu i punës, tek ai njeriu i qytetit. Do ta diskutojmë se ata rasin me vetë ose rasin ditë me shaq. Për sa i përket partisë Lëvizja e Legalitetit, në vitin 2003 unë kur kam filluar punën si gazetare në gazeta dhe më pas në televizionet shqiptare, ka qenë një parti e cila ka pasur deputet në parlamentin shqiptar prej disa mandatesh, por kodi, ashtu sikur tha dhe profesori, kodi zgjedhor dhe ndryshimet e kushtetutës që u bën në vitin 2008 i penalizon partitë vogla, që do të thotë nëse partitë e vogla ose partitë parlamentare të vogla nuk bëjnë koalicion me partitë e mëdha, atëherë votat e tyre ose ikin, nuk numërohen fare ose numërohen aty në tavolinë ashtu si Orazi për partitë e mëdha. Dhe kjo është bërë nga forcat kryesore politike në vend për të shmangur dhe për të eliminuar në thonjza partitë gradualisht partitë e vogla. Do të ta filloj nga e kaluara. A di që Mbeli Zogë është njeriu që krijoi për herë të parë pavarësinë e Shqipërisë në 1932-shin, 20 vjetorin. Do të thotë nuk shqiptarët nuk dinin se historia është pavarësinë. Nuk e di nëse të kujton në gjë kjo. E qartë. Gjatë këtyre periudhës, gjatë kësaj kohë. 1937-37 bëri një fenomen. Është gjë tjetër, por është megjithmend në për të thënë njëri e pabesueshme, kur shikon historinë, kur shikon literaturat që po dalin tani, ajo që po shkruhet për kohën e mbretërisë, atë që po shkruhet për vizionin e Ahmet Zogut, si kryeministër, si president dhe më vonë si mbret, megjithmend të duket e pabesueshme. Pa mohuar identitetin tonë kombëtar, por dihet që shpalla e pavarësisë u bën në 1912, por gjithë institucionalizimi nga arsimi, shëndetësia, festimet, unifikimi i respektimit të besimeve fetare, kryq i kuq e tjera, me radhë, nisin pas viteve 24 me kristalizimin si politikan i Ahmet Zogut. Me gjithmen, si që thot në njëherë, tamam si që thot popli, si i prur nga Perëndia. Është shumë dimensional, është i pabesueshëm edhe për brezat tonë dhe për brezat e rinj, atë cilën ka bërë Ahmet Zogu për këtë kombë dhe për këtë shtetë, si që thoni ju që shqiptarët deri në atë kohë nuk dinin të festojnë, nuk bëhë festëtare, e tjera tjera gjithë festat zyrtare, u bëhë bamirësi e madhe. Tani nuk se jemi edhe në studio televizive, ekziston ajo e famshme që fiset u bën shtetë e shteti u bëkon. Unë po theksoj vetëm diçka që shumë kode penale apo të pronës kanë një referencë të kohës Zogut, pra i referohen, imagjino në ato vite, në çfarë niveli dhe çfarë zhvillimi ka pasur Shqipëria, qoftë si shtet apo qoftë si popullsi, dhe mbreti Zog dhe të gjithë ata që e shoqëronin, i merrnin të gjitha referencat juridike nga kodet franceze. Dhe sot në juridiksion, në jurisprudencë, shumë kode normave dhe kohës. Mendimon me foto kur mbreti, se kemi shumë të bukur akoma. Me foton e parë, po. Jo me këto, më jep ato foton e tjera që dalim në fund. Me foton e mbretit që jemi të mbreti. Kodi civil. Të lutem, më jep ato foton, kej foton të mbretit djali ri. I pranës. Po, ja ky. Kodi civil. Kjo është foto e vitin 1932. Kodi civil, kodi penal, kodi tregtar. Të gjitha morën fillesën atje të implementuara komplet nga Perëndimi me specialistë të huaj dhe me specialistë me shqiptarë të huaj, por edhe me
excelent, nxënës excelent të cilët i vetë shkollojnë Perëndin me bursat e shtetit, me detyrimin për të kthyer dhe për të kontribuar për vendin e komunit. Unë po të përcjell një fakt kryetar që ta dish edhe është për e them për parë, unë kam qenë në një vizitë në Akademinë e Modenës, në Akademinë e asaj të Livornos, në Akademinë e Marinës, kemi më vajt për të orientuar se sa studentë shqiptar ka pasur. Ati ishte ishe numar. Mbajti zëdon këshiltari u Sarak, mbajti zoki kështë e thënë, që nëse do të bësh ushtri, Barjan Fevziu, që ishte shefi shtabit, duhet që t'i sjellësh të... dhe janë 320 shqiptar, që kanë mbaruar shkollën u Sarake, në Napoli, në Livorno, në Akademinë Marinës, edhe në Akademinë u Sarake të Modenës. Ky ishte mbreti. Është e vërtet, përveç se të specialistë në ose në gjendarmarinë ushtri që kanë qenë. Edhe me Meçeu ne ka qenë mbreti në Napoli për shkollën. E shumë të tjerë. Do të them, po Petit Muzaku, Ali Okri, do të them emra pafund. Shumë dimensional, vizionar, tamam për të bërë shtet. Jo për pushtet, por për të bërë shtet. Dhe motoja e mbretit që edhe sot gjen zbatim dhe gjen për të përkrahur nga gjithë subjektet. Alfred Mosiu dashi ta përsëritë traditën e mbretit. Vajti Spiro Mosiu nga Akademia e Modenës do të çonte djalin Mosiu, por nuk e mbaron nga përballë do. E kupton ç'është mbreti? Moto e mbretit Adheu mbi të gjitha. Vetëm po të zbërt. Një foto të mbretit me epa, të kemi kishë një foto të bukur të dashmës që kam zgjedhur. Me epa të foton e bukur me general se... ja, që jo. Këtu i të këshiltari u shtara ki mbretit, këtu janë dhe tëftuar i dhe ashtu. Janë foto të veçana, këtu, foto të rralla, vetëm të këshia ku i shikon kryetar. Ti mund të thua që atë dua që keme pak demelizm për të ardhur, po. Jo, të sofer kënaqësi që të shtrojmë neve, të na marrë të keqen, sa shtrojmë në skuqë. Shijaku asnjëherë nuk vi me dembelizëm, sepse TV Shijaku është një ndër televizionet e cila ka, i cili ka mbajtë të gjallë frymën e djathtë që pas viteve 90, sidomos gjatë viteve 97. E nga ke një komend për këtë foto, se është një foto, do të jam një foto për e parë, që se ke parë. Më pas. Regjia më dimon atë foto tjetër viju se më pas. Nëse nuk e kam parë, do të them se kam parë. Ja, po ta kem parë, do të jo vetëm fotot, por e gjithë veprimtaria dhe jeta politike dhe publike e mbretit sot është të përshkrua në mira artikuj në libra të shtetit shqiptar nga autor, por edhe në gjithë botë, pra është një personazh që ka lënë gjurmë dhe njifet edhe në të gjitha historitë. Me informacionin që kam unë, janë mbi 25 25 vëllime, botime në lidhje nga të huaj, nga ambasador, nga shqiptar, nga studius, nga historian. Mos më thuaj se unë kam pas fatin të jem në Maryland, në arkivin e shtetit amerikan, dhe janë mbi 500 dosje të mbretit zot, të cilat presin fonde, presin historian, presin ashtu që të dishifroj të kthejnë. Nuk dua ta them sepse akoma nuk kam marrë rrugë, po ekziston mundësia që në rastin e 100 vjetorit të dëshira dhe do të shikoj. Atë foton tjetër ku është lart madhnia me Gradinë. Në prag të 100 vjetorit të shpalljes mbretërisë që i bie pas 5 vitesh, kemi kërkesa ose ekziston mundësia nga disa profesionist historian. Ja, e ke parë që foto se ke parë, me të keqen e qenit, ma, se foto se ke parë asë njerë, kam për të parë, kam në shkruzive. E kam rrë atyre nga për ty, a thashtë do t'ja bëjë surprizë, gjithë mbretërorëve dhe gjithë atyre që votojnë të të për. E pranoj surprizën, faleminderit. Imagino para afro në 100 vjetës, imagino qëfar klasi, qëfar elegancë, qëfar qëndrimi dhe qëfar fisnikëria. Një foto që nuk del në moda në gjithë kompleksitetin e veçof qëndrimi. Ka një, e di që ishë kjo foto, e di që më kujtojnë kjo foto, ka një, është një fotograf amerikan që ka bërë një foto, foton e gruas aji në një barak druri dhe thotë që është në bardezisht dhe si kjo dhe thotë aji që rreva të gjitha rrurat ose fityra naturale e gruas është në atë damart e pishës, në atë vizet e pishës që është në dratën e pishës, kështë duke dhe kjo e prjetësuar me natyren. Dhe të thoi edhe këta që në prak të në 100 vjetorit të shpallës mbretërisë pas 4-5 vitesh është një grup profesorsh historian të cilët po kërkojnë të bëjnë një volum në lidhje me historinë, me kush ka qenë Ahmet Zogu, rreth 10 volume nga 500 faqe, që i bie 5000 faqe vetëm për Ahmet Zogun. Se mos e bëjnë si këto librat e Pascal Miller, se ke bërë një libër për Madeleine Albright, dhe unë bra debat me të, se e ndjetë e imperialiste. Kështë e bërë dhe një libër Madeleine Shqiptarë Grek, Shqiptarë Amerikanë dhe mere me Enverin, se unë thëmë që posë ndërë jetë së
Pascal Milo dhe për Gjufi Vështirët, do të bëjtë pyetje. Si shpjegohet që ata s'kallë në film pa bërë, ose s'ka film të realizim socialist, pa thënë një diçka të keqe për mbretin dhe për ballistat? Si bën një film serioz, për çdo mbret, për ta shikosh mihaltrimin ti me njerë të shumgatit, më dhe dragullën ta shikosh, të shumgatit ajo, se për mihaltrimin nuk e vëndishim se ishte mbret, për mbretin e Bulgarisë. Do të shikoni këtë, do të gjeni një skenarist. E nëzore vetë ose ke informacion? Edhe për këtë, ekziston një projekt, ose më qartë për përgatitet një projekt për të bërë një dokumentar filmik në lidhje me figurën e Ahmet Zogut. Kurse për sa i përket asaj filmave që ekzistojnë sot, për mendimin ton, duke respektuar punën e gjithë artistëve në ato vite, është tepër e domosdoshme që të spastrohet nga filli i kuq çdo film dokumentar që jepen, duke denigruar legalistët, ballistët, figura historike kombëtare që kanë kontribuar për këtë komb, pasi ata ndikojnë që tek brezi i ri gradualisht për të deformuar historinë ashtu siç e ka deformuar. Jo, i deformon diktatura, se Roberto Enica Vlan, jam thënë. Roberto Enica Vlan e kishte zogjist, e di. Dhe e ka vuajtur persekucionin e tij. Po ashtu ai ky Gjika, ky aktori Beratit, i tha i lush duke respektuar. Ka pasur baban mbretëror dhe ka vuajtur. Po, duke respektuar profesionalizmin e tyre, duke respektuar origjinën dhe ku ta diun, gjitha ato që ju thatë, ne nuk kemi për të denigruar punën e tyre, nuk kemi denigruar gjithë kënë studion si që ka qenë, por disa filmat të cilët bërë jepen 3-4 herë në ditë, sidomos gjendet edhe momenti kur i japin. Sa herë të 20 herë në ditë? 20 herë në ditë. Janë 5 stacioni i Katop Channel-i, platforme tia, 5 stacioni i Katop Vëshe, të Vëshe... Edhe për më stënë i jepen me qëllim. Me qëllim. Kanë platforma ta. Platforma, strategjitë. Shumë skut në këtë, duhet një rishkrim i historisë, sepse unë për shumë kam mësuar historinë e regjimit komunist në të 8 vjeçare dhe në fillore. Dhe shumë figura historike shqiptare janë serviru si kur janë traktar, janë balist, apo të formave të ndryshme. Duhet një vullnet i gjërë dhe kjo ka munguar dhe jemi shumë vonë si Shqipëri, shumë vonë, 30 vite, historia duhet ishte e rishkruar, të paktën për figurat historike, për figurat që ka kontribuar, sepse ne i gjukojmë sot, për duhet të kuptojmë dhe rolin e tyre në atë nërkohet, si pas kohës. Nuk vjen njëherë, po profesor se do të themi. Ajo që është shumë e rëndësishme është shumë historian, shumë studius, shumë gazetar, publicist, po nxjerrin fakte nga më të ndryshmet në lidhje me historinë eksakte ose historinë e vërtetë siç ka qenë. Ajo që duhet të ndryshuar në thelb për mendimin ton është ndryshimi i historisë në bankat e shkollës. Historia në bankat e shkollës është shumë e saktë, pra mund të ekzistojë shumë material sot për historinë e vërtetë, siç ka material sot për Ahmet Zogun, mbretin Zog, se kush ka qenë vërtet, por e rëndësishme është futja e historisë së vërtetë në bandat e shkollës. Është ajo që tha Zoti Bejto, që është strategji për mos ta futur atje ku duhet. Kemi dhe një problem neve. Nëse nuk futet që në bankat e shkollës, do ketë vështirësi që brezi i ri të mësoj historinë e vërtetë të kombit vetë. Kemi dhe një sori, se baza jonë për të përcaktuar figurën e Ahmet Zogut, apo gjithë figurat që duham të rehabilitojmë, ose duham të sillin në pozicion e tyre që janë, ne i marrim dëznat nga arkivi shtetit. Ti mendon se në Verhoxha ka lëngjera që ti shfrytëzosh pas 50 vjetësh kundër ti? Se dhe Bledi Gjevzi më nërton libër për Ahmet Zogun në bazë të arkivi shtetit. Dhe që dija di kush është. E disin, më ka thënë dhura ta Hamza, më ka thënë dy gjera shumë të veçanta. Hamzaj. Më ka thënë e para, tha, i bëm një libër që kërë balës ta, më blodhëm 20 intervjisat e poton të ky dreqi. Henri Cili, tha, dhe a i seri ja sta le zonë, dhe ta shikon të si formë. E nëzorën, tha, dhe herë ditë në përmavimit. I bëm librin e mbretit, ati, tha, Blendi Gjevzi, e shpërstëzoj, po ky, Universitet e Europian, tha, a i dërgon të 10 vajza, vini kërmonin atje në arkiv, dhe a i bazitë, tha, ule, shikon të që shkojnë ato vajzat. E kuptonë, sa si shkëm histori njërë. Kjo është qështë tjetër, e? Kjo është qështë tjetër, ja. Po, përse i përket, mos ta po në vështetën vetën të këfigurë e mbretit Zog dhe a Zogut. Aty, aty, gjithmon të mbretit. Ekziston shumë materiale dhe në arkivat e huaja. Absolutisht. Aty, arkivat e huaja, kam besim dhe kanë dal materiale nga arkivat e huaja, ku është e shkrytur ashtu si që duhet, si kush ka qenë Ahmet Zogut. Po, më të them që mbretëria është frymë në Shqipëri.
Është më shumë se sa histori, më shumë se sa. Absolutisht, absolutisht. Biles, kjo që është kauza e jonë, ose pika programore e jona, që në ndryshon nga forcat e tjera politike, ne jemi të bindur që çdo ditë e më tepër, por rritet nga statistikat, por rritet kjo frymë, po kthehet në frymë të fuqishme, dhe jam i bindur kur të vi momenti i riberjes së referendumit, janë të gjitha hapësirat kushtetuese ligjore, jam i bindur që rezultati do jetë i paparashikueshëm. Sepse nga kontaktet me njerëzit, që shikoj që thonë, besimi i vetëm ka ngelë rikthimi i mbretërisë. Kemi një, se kemi disa ftesa të Degazogut, të princit tonë, në Amerikë, po kemi foto regjia me zonjën e ti me mbretëreshën, edhe me pasarësën, me Elisabetën. Se më këshoj që e Elisabeta. Danë si, ajo, ja, shikur. Elia. Po, është edhe foto e bukur, edhe foto signifikative, edhe kështu, që sa bukur ruhet linja, ha? Ke komen? Po, fisnik ri, në zatim, ta mamë si që është familje vetërore. Jete lëmendin se Egla është në syrin tjetër dhe në syrin kështu, dhe Amerikanë dhe Shqiptarë dhe më e shliruar nga emocionet, nga mua nga tyja. Për foton? Po. Ti e ke njohur Eglën, jeni një me Eljen, jeni një... Po, është të një... Të bashkojnë gjithë piktore dhe Arinë. Një vajzë mrekullueshme, edhe si çift të dy, do më thënë, duket se kanë gjetur njëri tjetrin në shumë drejtime. Janë koherencë të plot. Janë koherencë të plot. Me të atë edhe tek pamja vizive, po edhe tek ana konceptuale, mendoj që fistikria rrjedh në gene dhe vazhdon. Do më ndërbreza. Ai ditë që dhe që. Po sepse është edukuare, përveç se ka në gene dhe është edukuar në mënyrë të tillë. Nuk mund të marrësh një njeri të thjeshtë, nuk mund të mbaj dot as qëndrimin, as fjalën, as peshën. Është vërtet që këta kanë gjak të katër apo është kështu koncepti? Në fakt, nësa kam lexuar në për libra për gjithë familjen mbretërore në botë, flitet që kanë një gjak të kaltër, po sa e saktësht kjo nuk dihet. Grupi i gjakut është fenotip. Fenotipi përcaktohet nga gjenotipi, nga geni. Por derisa themi është një gen, atëherë do të thotë që ka gjak të ndryshë nga të tjerët. Tani vim të realiteti shqiptar, se kemi një realitet dhimshëm. Më jep atë të votimin, më ndjera të foton e votimin, sepse dua që shumë njerës, që janë legalista, që nga Konispolje, deri në majtë të rëpojës, ja. Që shkë fërëndit? Kjo është, duke preshtuar pjesën lartë, e kanë konceptuar... Êshtë drejta juaj dhe është e përnushme, po. Së tanë është 14 majtë dje që ka zgjedhje. Pjesa poshtë që ajo është e këgjëzës. Numëri 5 është radhitja e Partisë Lëvizje Legalitetit në fletën e votimit në gjithë bashkitë e vendit, pasi Partia Lëvizje Legalitetit merë pjesë me listë me këshiltarë në gjithë bashkitë. Êshtë numëri 5, e ka zmadhuar pak, poshtë është sigla e partisë. Në aforën njerë, që ta shikon, ta shikon e të reshifusit i mos nga të rronë. Kjo bëtë më shumë për të orientuar votuese, se është fletë e këgjëzës dhe shdo parti e... është fletë orientuese ma nga KCZ-ja dhe është zmadhuar pozicionit për televizje legalitetit, kryta i partisë. Dhe atje do të vendosin një kryqë. Shkronja të njëstore, atje ku jam i bindur që shumë shqiptar do të vendosin kryqin e tyre. Dhe këto vota do mblidhen dhe do përçaktohet numri i këshilltarëve bashkiake. Numrin e këshilltarëve, po. Në cilat, profesor, në cilat bashki synoni të merrni numrin më të madh të këshilltarëve? Ku synoni, në cilat bashki? Numrin më të madh të këshilltarëve? Po, të këshilltarëve bashkiake. Atë që ju garantoj, nuk mund të garantoj si numër këshilltarësh, pasi ka një, si numër votash po, pasi ka mënyra e shpërbërës mandatëve. Nuk është një sojtë i rana me mërëllë, me matë. Mënyra, jo, këtu ka, këtu absolutisht strukturët e mërëllë. Numëri i votusve në Tiranë me numëri një votusve të mërëllë, apo një sojtë, për një këshilltarë. Për një këshilltarë, me qenë se ma bërë e pytin, është kodi parashikon kështu. Votat e gjithë subjekteve politike, ku subjekt politik, së mbas kodit të ri, është edhe koalicioni që është subjekt politik, partia politike është subjekt zgjedhor, subjekt zgjedhor partia politike, subjekt zgjedhor koalicioni, subjekt zgjedhor dhe një person i vetëm që merë pjesë zgjedhje. Votat e se cili subjekt pjestohen me numrat e plot një pas njëshë 1, 2, 3, 4. Nëse Tirana ka 61 këshiltar, 61 hersat më të mëdhej janë ato që përfitojnë këshiltar. Ajo që mund t'ju themë,
me bindje të plot për partinë. Na përraca fletën tjetër të votimit, po? Me bindje të plot për partinë Lëvizje Legalitetit. Partia Lëvizje Legalitetit është një parti me shtrirje kombëtare. Po, absolut. Me struktura të fuqishme në disa bashki të përcaktuara, kurse ajo që do të përmbajë lajm për partinë Lëvizje Legalitetit është numri i votave që do të kemi këtë radhë në disa bashki. Vetëm tjetër lutem, vetëm në fundit. Në disa bashki në jug të Shqipërisë. Dhe në jug të Shqipërisë, siç është bashkia e Sarandës, bashkia e Dëvollit, bashkia e Gramshit, bashkia e Lushnjës, bashkia e Divjakës, bashkia e Belçit, bashkia e Ballçit, Mallakastrës, janë disa bashki ku ne pretendojmë dhe në mënyrë absolute do të kemi këshilltar tan. Pa kaluar pastaj në bashkimin tuaj më të mëdha, në cilën bashki janë? Për të marrë një numër më të lartë këshilltarësh, sipas Po numri këshilltarësh, domethënë numri këshilltarëve, për shemb bashkinë e Shkodrës. Bashkia e Shkodrës ne kemi një listë të Nuk kemi bashkëqytetar bashkinë e Shkodrës. Po pra, në bashkinë Bires. Në 97, në 98. Vetë lista që është krijuar me këshilltarët e bashkisë së Shkodrës, po marr bashkitë e mëdha, sepse janë 11 bashki të cilët janë nga bashkitë e mëdha, nuk po kalojtë bashkia e Matit, të bashkia e Kuksit, që janë në absolute që do kemi këshilltar. Tek bashkit, nga bashkit e mëdha, që janë 11 bashki, në bashki e Shkodrës, kemi përgatitur nga strukturat tona, nga ka ardhe është miratuar në kryesinë e partisë një listë me këshilltar, listë e cila përfaqësohet nga familjet më të mira shkodrane, listë e cila përfaqësohet nga njerëz me integritet në komunitetin e Shkodrës, njerëz të profesioneve të ndryshme intelektual, njerëz të cilët lista është konceptuar si një listë ku janë bashkuar shumë familje dhe persona me një origjin të djathtë që në histori dhe ashtu si që është konceptuar dhe si një listë për të kthyer frymën e 96-s kundrejt një të djathte, pasi do të jetë shumë e rëndësishme nëse vota e djathtë do të kundrejt edhe krizave që po kalojnë, do të vërtitet rreth siglës së partisë Lëvizja e Legalitetit. Partia Lëvizja e Legalitetit është një parti e djathtë tradicionale, e cila ka programin e vetë në lidhje me gjitha sferet e jetës, përpos program pikës kryesore programore që na ndryshon. Pra do të themi që këshilltarët të cilët do fitojnë dhe jenë nesër në bashkitë përkatëse të partisë së Lëvizja e Legalitetit, do ta bashkojnë votën për vendime të rëndësishme me këshilltarët e koalicionit opozitar. Ne do ta Jo, këta mund të fitojnë edhe në shtaz, jo, pas në vendime, në vendime. Në vend, në qytetar. Jo, jo, do ta kthej përgjigjen tamam dhe të falenderoj për pyetjen. Ishte pyetja, po. Do ketë bashki, dhe kjo është e prerë. Do ketë bashki, ku ne do të bashkojmë votën absolutisht me këshilltarët e djathtë, në totalin vetë, por ama do ketë bashki, kur neve do t'i kërkojmë partive të tjera, opozitare të bashkojnë votën me ne. Në të kundërt, vota e jonë do të jetë parimore në funksion të interesit qytetar. Që do thotë, nëse në një bashki, pavarësisht marrëveshjes të nënshkruar pozë subjekte politike, nëse në një bashki, kriteri i këshillit bashkiak do të varet nga vota e antarëve të këshillit të partisë Lëvizje e Legalitetit. Dhe kjo bashki është një bashki ku strukturat e legalitetit janë të forta. Dhe kjo bashki paraqet një person me integritet të lartë, atëherë ne do t'i kërkojmë në pas tjetër që kryetari i këshillit bashkiak të jetë nga Partia Lëvizje e Legalitetit. Domethënë, ka ikur koha ku Partia Lëvizje e Legalitetit ju bashkohet forcave të tjera politike të djata, është momenti ku Partia Lëvizje e Legalitetit të jetë realitet në skenën politike shqiptare, dhe jo vetëm të jemi satelit i një partije tjetër, por ta quajmë ta kuptojnë mirë gjithë forcat e tjera të djatha, Partia Lëvizje e Legalitetit është në skenën politike shqiptare si faktor i cili duhet merret për bazë për bashkëpunim. Politika është bashkëpunim dhe ne presim bashkëpunim me gjithë forcat opozitare të djatha. Kur jo votat tona nuk mund të bashkohen me këshilltarët e majtë. Na patë promocionin e votës e votoni numrin 5 edhe një po. Tani më jep edhe një mesazh për gjithë ata votus të tu dhe pëse duhet votojnë ty? Kjo është një poste që është përgatitur, është sigla e partisë, numri, ne jemi një parti, normalisht parti
gjitha partitit, janë parti kombëtare, patriotike, ku të di, për partia Lëvizje e Legalitet ka specifikat e vetë, është konceptuar flamuri kombëtar në sfond, a dhe mbi të gjitha është momenti ku edhe këshillat bashk, edhe pushteti lokal, ka forcën e vetë për të bërë atë që është shqetësim për të gjithë, duke filluar nga të tre që jemi këtu, edhe më nga rinjë i shqiptarve nga këj vend. Shumica shqiptarve, shtresa e mesme, por edhe shtresa e lartë e biznesmenve që kanë disa, që kanë një farë kapitalit të tyre, është për të ardhur keq se vitet e fundit dhe këta për largohen. Dhe një ndër arsyet kryesore të largimit të këtyre familjarve është ajo që thonë po ikim për fëmijët. Pse po ikim për fëmijët? Sepse nuk shikojnë edukim ashtu si që duhet, po nisë nga fillimi, nuk shikojnë, nuk kanë garanci tek fëmija i tyre që rrinë kopësht, në qerdhe, sot një pag e një familje të re do të shkoj për atë që do të majë fëmi në shpi, nuk kanë garanci tek mirë edukimi i fëmive, ose tek mësimi, po them, për arsimin rratë par ka edukimin, pastaj përgatitjen arsimore, nuk kanë garanci dhe nuk janë të kënaqur me mënyrën e funksionimit të arsimit, nuk janë të kënaqur tek rendi dhe qetësia, nuk janë të kënaqur tek shërbimet shëndetësore. Atëherë, pse themi që edhe pushteti lokal ka rol? O profesor, të ndërpres pak, ta bëjmë pak edhe më interaktive. Atëherë, ka një shpopullim, disa quajnë shpopullim, disa quajnë nike masive, unë për mendimin tim e quaj një ekso të dy të shqiptarëve që shumë e dhimbshme. Dhe përveç asaj që thon politika e ndoqi shqiptarët, absolutisht politika sepse ka humbur shpresa që gjërat të ndryshojnë. Ja të gjitha sistemet, ajo që përmendët ju, sistemi arsimor, sistemi shëndetësor, sistemi drejtësisë, administrata publike, ku qytetarët ndihen të zhgënjur, nuk marrin asnjë lloj shërbimi dhe vazhdojnë të japin rishfet sepse janë të detyruar në farë mënyre. Atë të dalim tek partia Lëvizja e Legalitetit. Përveç se ju përmendët që edhe pushteti lokal ka rëndësi patjetër. Cili do jetë roli i partisë Lëvizja e Legalitetit në këtë platformë, sepse unë mendoj që duhet një platformë kombëtare, një plan kombëtar për të ndalur këtë për ta minimizuar këtë shpopullim të shqiptarëve. Janë të gjithë faktorë që kanë faj. Po e marrë si faj. Pra, çfarë roli do ketë dhe do ketë nisma konkrete partia Lëvizje e Legalitetit, qoftë për pushtetin lokal, qoftë edhe për pushtetin qendror? Ne për përqendrohemi pak tek pushteti lokal. Po. Po është për të ardhur keq, po këshillat bashkiak, sidomos këshillat komunar, këshillat bashkiak kanë qenë gjithmonë këshilla bashkiak në funksion të kryetarit. Bravo. Në mënyrë kategorike jo në funksion të qytetarit. Ishte vota atyre. Nëse do kesh një këshill bashkiak të qëndrueshëm, funksional, profesionist, që ne nëpërmjet listave tona jemi munduar t'ia vëmë qytetarit përpara, nëse s'do kesh një këshill bashkiak ku antarët e këshillit bashkiak, është shumë e rëndësishme kjo. Ku antarët e këshillit bashkiak të jenë gjetur nëpërmjet miqësive, nëpërmjet lidhjeve të kryetarit bashkisë këtu në Tiranë. Edhe që nuk funksionon detyrat e drejtës. Dhe merrni të fortë në një bashki, futen në listë, bëje këshilltar dhe të shkojnë këshilltar në mënyrë amorfe, kush ka mundësi të fortë ose kush ka 5 lek më tepër për të bërë këshilltar atje, ky këshill bashkiak nuk do të funksionojë si duhet dhe përsëri do të jetë vasal ose i varur nga kryetari i bashkisë. Ta lidh direkt tek pyetja juaj. Nëse do ishte një këshill bashkiak unison në funksion të interesit qytetar, nuk mund të ketë kryetar bashkie që të bëjë një administrat e cila paguhet në bashki dhe punon në parti. Bukur, shumë, gjithë zonës ministra. Nuk mund të një këshill bashkiak, nuk mund të ketë bashki, nuk nëse këshilli bashkiak do të ishte ashtu siç duhet, nuk mund të ketë ekzekutiv të bashkisë që të lejë qerret e kopshtet në ato gjendje që neve i dimë. Nëse do mund të funksionoj këshilli bashkiak, të imponohet kryetari i bashkisë, nuk mund të jetë niveli i varfërisë. Po, sepse ka të bëjë me restorimin e shkollave vetëm po to, dhe me nisma. Po, domethënë, nëse këshilli bashkiak është në unison dhe është jo për interesin për përsërisë edhe një herë të kryetarit dhe ngre kartonin pa i lexuar fare ato projekt ligje që i vinin përpara, thjesht thotë kryetari 1 2 3 4 5. Po mos kaluar deri atje se ndoshta edhe lihet një pjesë bosh dhe futet edhe diçka tjetër atje pa miratuar, atëherë normalisht që taksat nuk do të dihen ku të shkojnë,
qerdhe do t'jenë në nivelin që duhet, ndryshimi do t'jetë jo si duhet, habitati ku ne jetojmë do t'jetë i padrejshueshëm për t'jetuar, arsimi do t'jetë ngroje, ftoje, transporti në zonës do jetë jo, qarkullimi ndërurban brenda bashkisë do t'jetë i papar, parkinget do t'jenë s'do kesh ku t'lesh makinën do t'detyrosh të ecësh 5 km, kam këtu s'po flasim për Tiranën, po po flasim për qytetet e mëdha, atëherë taksat kanë vajtur atje ku ka dashur kryetari i bashkisë. Kandidatët për këshilltar bashkiak tanë që ne kemi sot, që uroj që i dhe jam i bindur që nesër do t'jenë të ullur në parlamentin lokal, me politikat, me vendimet politike të partijës Lëvizje, të kryesisë të partijës Lëvizje e Legalitetit, me atë që këto përfaqësojnë, me parimin atë mbi të gjitha, të bëjmë shtet dhe jo për pushtet, unë jam i bindur që do t'jenë tepër serios në ngritjen e kartonit të tyre për projekt vendimet që do i vjen përpara. Unë nuk kam qëtoj më, se e lamë sharën do jemi këtu në studio, se unë do t'i mbush mund një këtë vidë, nga pësh numërin, të falenderoj kryetarin që të kishtë në studio. Faleminderit nga ana juaj, dhe po e lidhë me atë që më thatë në fillim, unë kam qenë i hapur, do t'jemi i hapur, sa herë që do kemë ftesë nga ana juaj. Se unë da thash për metafora, për kënaqësi, për të kryer atmosferë, falenderoj e gjithë që të kishtë në studio. Faleminderit dhe uroj që Partia Lëvizja Legalitetit të ketë rolin dhe peshën që ka patur në disa mandate dhe në disa vite më parë, ta ketë këtë peshë edhe në zgjedhjet vendore, po dhe në mandatë kryetare. Ti lexohet peshë reale, sepse për të patur e ka. Peshën reale do ta kemi me votë dhe do votohet. Jam i bindur që me votë dhe me mandate. Me votë. Jam i bindur që elektorati shqiptar do di të drejtohet tek numri 5, voto Partinë Lëvizja e Legalitetit. Faleminderit. Të ndërroj të diskusë, falenderoj që më mbështetët për këtë emision, falenderoj Ruin Lajthiza, Harry Lezin, që më bënd të mundur të bëj këtë emision në këtë televizion. Faleminderit.